Shqipe, pasha Zotin, nuk besoni, ama që kesh në Kosovë, edhe njerëz që kanë bë foto me mu, do më thonë fëmi, në një kon 17, 18 vjetë, në një 16. Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhe te kjo video e re. Mushit m'ja qillu shqipe kush u kthy. Po normal, I'm back. Falni shqipe shumë që nuk u mujt me postu video, sepse jem kon në pushim, shqipet e mia, edhe ju mendoni shqipe se une kum bo pushim edhe jem knaq. Në fakt jem knaq, ama gjithmonë shqipe më ka shku mendja me u fejue e me marrë e po me ne më ka shku mendja shqipe gjithmonë se kur vjen dita me njën thosha inshallah nuk shkojnë ditët për me shku në Gjermani për me ardhë, ama me njën thosha shqipe kush rrej pa video 20 dit.